Ish-ambasadori I Shtetit Bashkuar të Amerikës Philip Kosnett ka komentuar rrjedhjen e tensioneve në raport të Kosovë me Serbinë dhe ngjarjet fatale të 24 shtatorit në fshatin Banjskë, Zveçanit në pjesën veriore të Kosovës. Top diplomati ka theksuar se politikanët etnonacionalistë në të dy anët e kufirit kanë fituar zgjedhjet duke u dhëheshur fushata populiste me premtime për të vendosur kontroll të plotë mbi të gjithë Kosovën ose për të krijuar një enklavë autentike. Të serbëve atje ku mund të injorojnë ligjet e vendit me kusht të tregojnë besnikëri skllavëruese ndaj Serbisë, ish-ambasadori Philip Kosnett ka thënë se Washingtoni dhe aliatët e tij më në fund I kanë mbaruar durimin Beogradin dhe presidenti nacionalist serb Aleksandër Vuçiç posaçërisht për sulmin terrorist në ndeshjen e kriminalit serb të sankcionuar nga SHBA-të Millan Radoiçiç dhe dislokimit të forcave ushtarake por më përgjatë vijës kufitare me Kosovën. Detyrë parasore pas ngjarjeve në pjesën veriore të Kosovës, sipas ish-ambasadorit amerikan, duhet të jetë rimendimi I asociacionit komunave me shumicë serbe nga Bashkimi Evropian dhe SHBA-të. Ai ka vlerësuar që nëse BE-ja dhe SHBA-ja duan ta shesin ndonjë version të këtij mekanizmi, do duhet të jenë bindës se asociacioni nuk do kërcënoj Kosovën.